çorapat, mrapsht mos më milon kur ti do. Basha. Ai ke pa dhe fëmijë të kanë që të shprehin kur nuk lohan mirë. Apo më dëgjon? Ça bonaje mi, ai do po po të ndëgjoj. Qysh të kam sot? Mirë, faleminderit, ja jemi. Edhe unë super mirë, edhe ti keni një zë shumë të veçantë. Apo? Shumë. Faleminderit. Një gjë që partneri nuk ta ofron e që ti duhesh vazhdimisht më ia kërku. One që ato vazhdimisht që do na mja kërku që rapat mrapsht mos me milion kur ti do. Basha, a ke po dhe fëmijët e kanë që të shprehi, kur nuk lohan mirë. Po edhe djemë se unë i kom dhe burin edhe djemë të dhe kur du mishti maqin më shkon ku ato i rotullu një are, tani mishti. Oh my god, a hitë s'ka shansa me mësu me botë kondër tënë? Jo, ka një herë, po, ama vazhdimisht do të minajt gote. Po, është qare. A është fështirë, a ki vajzë? Jo. Jo, kejt, do me thonë, kejt shpia djemë edhe ty të kanë kështu si mbretresha, po? Po, krejt edhe kështu që une pangohë një punë, të ndite një punë, në kasë shpinë shpetë. E di valla, dhe përgjithësia është shumë e madhe, është shumë e madhe, e di edhe me konë shme me kejtë bura, do më thonë. Me konë me qërata, mu mirë latish konë, po i presin edhe shumë tjera. Shumë, e di. Faleminderit shumë që na thiret për qafi, e pashë një pas ditët bukur. Kalo shmire dhe në ty. Tung, tung, qao. Një mesazh tjetër që po na vjen në YouTube thotë gjithë kur ti lypi grus, bimi do pare, so jëmë kjaq, ma bën shko lypi na i kasë unë stjepi. Atë kishtë thonë për diqka tjetër shko lëpina i ka tjetër së unë stjepi. Për shambull me dollë bashk. Mi jep na i këshil. A diqka tjetër. Jo në shumë e shumë informacione. Po mu shto... Për shafime. Për që ato mla shumë për shtypje, se dje kur e diskutojsh, a ishë njerës të cilë më kanë tona shqyqare, që vazhdimisht do të me kërku për burit, hajde përqafëm se kom nevoj, sepse aj nuk e din kur është nevoja me ardhe dhe me përqafë grun. Shtu që në këtë rast, t'i shardh, gruja, kur njetë nuk t'kishton, shko mere një përqafimi ndikon tjetër, e jo, une nuk t'a jepi. Êshtë keti kondrë ta. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. S'po dë gjotë? Okej. Mirë. Sot jon bos, si sot me 27 mars vitit 1866, është linë dramaturgu adhetar Andon Zako Qajupi. Për hirë të së vërtetës, quaj Andon Çako, ndonë se identifikohet gjërsesh si Qajupi. Me këta emër mundi të mbarte në krim të arinë e ti gjurëm të pashlyeshme të vendlindjes, Zagoris, ku gjendet mali prej nga derivon pseudonimi ti letrar. Pra, pena e se cilit shkroj baba Tomori dhe komedin 14 vjaq dhëndër.